Partia Demokratike ka denoncuar kryebashkiakun e tretë që sipas saj preket nga dekriminalizimi, Mark Babanin, kryetarin e bashkisë së Vau të Dejes. Opozita i është drejtuar zyrtarisht prokurorisë së përgjithshme duke kërkuar verifikimin e Babanit, pasi sipas saj ai ka fshehur ndalime e dëbime nga Italia dhe Maqedonia e Veriut, kërkesë kjo e cila mbështetet nga 500 firma të qytetarëve. Numri 2 i PD-s Gazmen Bardhi ka dërguar organit akuzës edhe të dhënat që disponon, duke saktësuar se kryebashkiaku i Vau të Dejes akuzohet se ka qenë i arrestuar në Itali në vitet 94-99, e më pas ndaj tij është marrë masa e dëbimit nga autoritetet përgjegjëse italiane. Gjithashtu, sipas PD-s, Babani ka qenë i arrestuar dhe më pas dënuar në Republikën e Maqedonisë së Veriut gjatë periudhës 2002-2003. Partia Demokratike gjithashtu ka vënë në dieni prokurorinë se Mark Babani ka përdorur tre emra të ndryshëm, duke kërkuar verifikimin e shpejt nga prokuroria. Por me njëherë pas publikimit të kësaj kërkese të Partisë Demokratike ka reaguar kryetari bashkisë së Vau të Dejes Mark Babani, i cili ka hedhur poshtë të gjitha akuzat. Ato mendoj që do t'i përgjënështrojnë vetë, jo unë. Pse? Ato akuza nuk përkasin me mu. S'kan lidhje as me emnin, as me jetën time, absolutisht me asi gjatë kësaj natyre. Ato mendoj unë që ashtë i pjesë që unë zdi që ato të përgjënështrojnë. Sa ta jetën ta me tim për dy minuta, shko një dali, ata e rgen personat. Ka shku ish kryetari bashkë me djalin e vetë, edhe kanë kërku në vendin ku unë kam jetu. Kështu i kam vllana. Deri më tani, Partia Demokratike ka fituar një betejë, largimin e Valdrim Pietrit nga Bashkia e Shkodrës. Ndërkohë që për akuzat e saj ndaj kryetarit të Bashkisë së Vorës, Agim Kajmaku, dhe atij të Vau të Dejes, pritën konkluzionet e prokurorisë.